الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता जुमा के खुतबे में सूरत अल-अनाम की आयत Hudbën e gjumas së kaluar po shpjegoja porositë e Kuranit përmendur në ajetet 152 dhe 153 të surës Al-An'am. उनके बारे में बता रहा था U trajtuan tri çështje, pra ruajtja nga shirku, वालिदैन से उसने mirësjellja ndaj prindërve और वालिदैन के लिए dhe rëndësia e edukatës së fëmijëve. अहमियत के बारे में बयान हुआ था Tashmë dua të flas rreth porosive të tjera që përmbajnë këto ajete, për të cilat ka thënë Allahu ma harrama rabbukum aleikum. Do të thënë janë gjëra që Zoti juaj ju ka ndaluar. हर्रमा रब्बुकुम अलैकुम Ndoshta as këto porosi nuk mund të përfundojnë në hutbën e sotme. इन Gjithsesi, अहकामात के बारे में çështja e katërt që përmendet në këtë ajet është ये भी शायद Allah thot wala taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. बहरहाल चौथी बात जो बयान की गई है Për Allah thot mos i afroni कि वला veprave të तक़रबुल turpshme, फ़वाहिशा qofshin ato मा të ज़हरा hapta मिन्हा apo të व fshehta, मा बतन dhe mos ja merrni jetën tjetrit, और फ़ाहिशा të के cilën करीब भी न Allahu जाओ e ka shëndëruar përveç se बेहयाइयों के kur e kërkon ना छुपी drejtësia. हुई बेहयाइयों Sura Al-Bakare ajeti 152. इससे एक हुक्म में मुख्तलिफ किस्म Në की këtë porosi, बेहयाइयों और बुराइयों से besimtari ndallohet nga disa lloj veprash imorale dhe të likta. अल्फाहिश के मुख्तलिफ मानी Fjala al-fahisha ka disa kuptime. Ajo do të thotë kurvëri, बढ़ने के भी हैं teprim इसके në मानी padrejtësi, अखलाक से गिरी हुई veprime të pamoralshme dhe të pandeshme. अखलाक को पामाल करने वाली Fjala बात से भी al-fahisha gjithashtu do të thotë Iski mani mëkat të mukhtalif shëmtuar dhe shejtani veprime harakatun se bhi të hai. djallëzuara. हर बुरी बात कहने और Ajo करने के भी हैं gjithashtu nënkupton fjalë dhe veprime të pahishme Iski mani dhe बहुत korporaci बखील होने të tepruar. बस इस Pra, हुक्म में Zoti në këtë Zati porosi u jep zgjidhje और të muasharatul gjitha ibrahimit ligësive individuale dhe तिलक shoqërore. किया गया है। Pra, और वो u बातें jepet një fund जिनसे të gjitha imoraliteteve që gjenden muashre me brenda mureve të behajaimi shtëpisë fjalti. apo në shoqëri. उनका Nëse shtjellojmë pak çështjen e kurvërisë, atëherë ajo është një mëkat për të Agar iski cilin zina ke hawale se Kurani baat ka kare. përcaktuar edhe dënim. तो ये एक ऐसा गुनाह है Kurvëria është një ligësi Kurani dhe Kerim mëkat me i tillë që nëse Kurani njeriu Kerim është i me martuar dhe bën ये एक këtë ऐसा गुनाह veprim, बेहयाई है ai shpërfill të drejtat e familjes, Bismillah, madje i insan. harron krejtësisht. अगर शादीशुदा है तो अपने बीवी बच्चों Nëse को një grua fëlliqet në këtë punë imorale, ख्याल ही नहीं उसको रहता atëherë ajo mohon të Bismillah, drejtat e për të fëmijëve dhe dhe kja të hukme bashortit të saj. बीवी और बच्चों को Nëse ajo është e pamartuar, Ajo atëherë shkakton Apne për bachon hapjen e aur kësaj ndjurësie dhe जिम्मेदारियां imoraliteti. नहीं अदा न कर रही shoqëri. होती, उनको भूल जाती है अगर गैर शादीशुदा है Disa persona तो मुआशरे duke में bërë premtime të rreme, गलाज़त और krijojnë बेहयाई marrëdhënie फैलाने të का paligjshme, por kur nën presionin e familjes, farefisit गलत apo të वादे करके shoqërisë बाद लोग e ndërpresin Na këto gjajz lidhje, taught atëherë burrat në Talukan përgjithësi ka- nuk mbartin pasojat, ताल्लुकात sepse कायम kultura करते हैं। jon
veçanërisht ajo aziatike, mbulon sjelljen e meshkujve, खानदानी दबाव ndërsa femrave या u मुआशरे की shkatrohet दबाव jeta. या खुद Rastet e झूठे tilla वादे की वजह से shpesh वो dalin ताल्लुकात në shtyp. बीच में टूट जाते हैं Nëse lindin fëmijë nga këto lidhje, atëherë duke u përjashtuar nga të drejtat e ज्यादा tyre, फर्क नहीं पड़ता क्योंकि हमारा ata मुआशरा shkaktojnë edhe खासतौर पे mohimin एशियन e të मुआशरा drejtave të fëmijëve वो të मर्दों की tyre. Dhe kështu ज्यादा sjellja e tyre i ngjan vrasjes së पर्दापोशी fëmijëve. लेकिन औरत की जिंदगी बर्बाद हो जाती है और इसकी मिसालें Nëse अखबारों में आम një आती हैं। lajm i tillë publikohet në këto और फिर shtete, ऐसे ताल्लुकात की वजह से atëherë shteti përpiqet të औलाद sigurojë të drejtat e tyre. Por फिर shumë kush në fakt bëhen अपने vrasës हक së से tyre, महरूम होकर ndërsa në vende të varfra nuk u jepet लोग asnjë जो të हैं, drejtë. Nëse autorët e këtij औलाद moraliteti को dhe उसके हक से महरूम dhe करके fëllësie rezultojnë të औलाद jenë të के pasur, मुर्तकिब हो रहे होते हैं atëherë as ये ऐसी ligji औलाद nuk u kërkon llogarin. कत्ले औलाद के जुमरे में आ जाती Vetëm para 2 ditësh një gazetë Jaha, kishte botuar për lindjen e një Malik me- fëmije है। për अगर lindjen e पता një चल जाए, fëmije të paligjshëm कुछ në हुकूक Pakistan. दिलाने की कानून कोशिश करता है Policia दिलवाता है। kishte ngritur një padi Lekin, kundër gruas së varfër, बहुत से ndërsa ऐसे हैं mashkulli nuk u prek fare, जो औलाद को sepse gëzonte një status Amalan të qatl lartë कर në देते हैं। shoqëri. Këto janë ngjarje të rralla और që गरीब shohin मुल्कों में तो që shohin dritë, कोई हक भी नहीं है ndryshe nuk dihet se ये sa बेहयाई shumë mund të jenë këto histori और që फहाशी के që मुल्तबस kanë होते हैं। shkatruar familje të shumta. तो अगर अमीर Pra, आदमी e है gjithë कोई, kjo vjen për shkak të Kur largimit kanon, nga usi porositë një e puçi. Zotit. Çfarë të अभी themi 2 të दिन tjerëve? पहले ही पाकिस्तान के Çfarë të हवाले से themi të अखबार में tjerëve खबर kur थी situata të tilla shfaqen në shtetet Isra- muslimane me autor किसी के musliman? यहाँ नाजायज बच्चा पैदा हुआ और फिर उल्टा पुलिस ने उस गरीब औरत पर मुकदमा कायम किया Allah thot mos ju afroni Or- veprave të ndyura. मर्द को कुछ नहीं कहा गया Pra Nuk ndaluni shajnë nga të gjitha sjelljet që ju ये quajnë तो drejt इक्का दुक्का वाकयात immoralitetit. हैं जो बाहर निकल आते हैं ये पता नहीं कितने ऐसे वाकयात हैं Në kohën e Jinnone sotme, कई खानदानों को nisër बर्बाद कर mjetesh shërbejnë बस ये për खुदा ताला की hapjen हुक्मों e से immoralitetit. दूरी की वजह से है गैरों को हम क्या Në कहें internet gjenden खुद u e मुसलमान faqe, कहलाने वाले pra portale që और publikojnë इस्लामी filma कवानीन të का नारा pista. लगाने वाले मुल्कों का ये Në हाल televizor transmetojnë Aha. programe të pahishme. इस किस्म की Dhe janë बेईमानी revista që kanë përmbajtje होती है। अल्लाह ताला pornografike. फरमाता है कि इन फवाहिश Madje के करीब भी न edhe जाओ shoqëri të lira kanë filluar esi të kërkojnë tamam që revistat apo जो literatura me फहशा की तरफ përmbajtje të माइल tilla करती हैं të mos mbahen roko. në vitrinat e Isu manen librarive të dhe ismu të dyqaneve, जरिए sepse ato निकल आए हैं। ndikojnë keq इस mbi जमाने में moralin e इंटरनेट fëmijëve. है। इस पर बेहुदा फिल्में आ जाती हैं Ky वेबसाइट është përfundimi i tyre टीवी पर बेहुदा फिल्में हैं që ata bëjnë, që ata kanë nxjerr बेहुदा और në लव kohën e किस्म sotme, के रसाले हैं në shekullin 21. अब इन Ndërsa बेहुदा Kurani रसालों के famlar बारे में जो पोर्नोग्राफी para वगैरह कहलाते हैं, 1400 vjetësh Jahan kishte bhi आवाज porositur uठने që të gjitha këto janë ऐसे ligësi. रसालों को स्टारों Andaj और mos ju दुकानों afroni. पर Ato खुलेआम do रखा t'ju जाए। largojnë nga morali, क्योंकि Zoti बच्चों के dhe besimi. अखलाक पर भी बुरा असर पड़ रहा है Pra këto ligësit इनको do तो t'ju आगे ख्याल largojnë आया है nga morali लेकिन कुरान करीम nga ने 1400 besimi साल tek पहले Zoti हुक्म दिया dhe do t'ju nxisin सब për të बेहयाइयाँ shkelur हैं। ligjin. इनके करीब ही न पटको ये तुम्हें Pra do t'ju बेहया बना nxis देंगी për të तुम्हें bërë खुदा से दूर कर padrejtësi देंगी dhe për të Din se shkelur din për dengi. ligjin e Zotit. Islami nuk Balke- ndalon vetëm nga vepra të ndyra कानून që तोड़ने वाले janë भी të बना देंगी। hapta, por edhe nga ato Islam që janë të sirf- fshehura. जाहिरी बेहयाइयों से नहीं रोकता Porosia e Por të hijabit çupiu i gjithashtu bëhenja ose synon nuk të frenojë rotë. përzierjen e lirë Or midis पर्दे का जो mashkullit हुक्म dhe है, femrës वो भी इसलिए है कि dhe पर्दे veshjes dhe hayada veshjes së libas se ndershme. Pra, porosia e खुलेआम hijabit ताल्लुक gjithashtu और बेतकल्फी में synon të frenojë përzierjen e lirë midis mashkullit dhe हो जाती है femrës लड़के और përmes लड़कियों में। mbulesës उसमें dhe veshjes së ndershme. रोक पैदा होगी पर्दे की वजह से Pra, përmes Islam, porosisë së mbulesës Bible की तरह ये नहीं dhe कहता veshjes कि तुम औरत को बुरी नजर से न देखो dinitoze, Islami बल्कि kërkon कहता है që कि të नजरें पड़ेंगी frenohen kontakte të lira midis तो mashkullit dhe femrës. और फिर Islami nuk बेहयाई këshillon पैदा si Bibël, अच्छे बुरे si की Bibla, तमीज që खत्म mos e होगी shikoni femrën me ligësi. और फिर
Përkundrazja i thotë se nëse ju do ta shikoni atëherë, kjo do të shkaktojë afërsi midis tyre. अल्लाह और उसके रसूल Në qoftë se ju do të shikoni atëherë, kjo do të shkaktojë afërsi midis jush, një lloj afërmiteti që mund t'i hap shtek imoralitetit. तो तीसरा तुम में Do të bien kufit e së mirës dhe të së keqes, dhe përmes kontakteve të pafrenuara të tyre do të formohen ato kuvende, ato lidhje për të cilat ka thënë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, që nëse qëndron një femër me një mashkull, atëherë do t'i shoqërojë do t'i shoqërojë vetëm shejtani. इससे मैंने Pra bëj fjalë për lidhje që janë jashtë martesës apo jashtë familjes, jashtë lidhjeve farifesnore. बस खुदा ताला के Unë kam thënë shembullin e internetit. Këtu përfshihen edhe faqet sociale si Facebooku dhe aplikacione si Skype e të tjerë, që përdoren dindur për të biseduar. Unë kam parë mjaft familje që prishin përmes tyre. Më vjen keq që raste të tilla kanë ndodhur edhe në xhamatin ton. Andaj ju gjithmonë duhet ta keni parasysh këtë porosi hynore, që mos ju afroni vepra të ndjura, sepse shejtani ka ngritur kurth për t'ju zënë, për t'ju kapur. Kjo është bukuria e porosisë së Kuranit, që mos ngrini shikimin. Përkundrazit duhet të ulni. Kjo porosi vlen njësoj për meshkujt si dhe për femrat. Pra kur do të frenohen shikimet, atëherë si rezultat pra kur do të frenohen shikimet midis meshkujve dhe femrave, dhe atëherë si rezultat do të kufizohen edhe kontaktet e lira midis tyre. Porosia e Kuranit nënvizon që mos shikoni gjëra të ndjura. Kjo porosi do të frenojë nga shikimi i filmave të pista dhe absurde. Kjo gjithashtu na kërkon që të mos shoqërohemi me ata njerëz të cilët në emër të lirisë rrëfen tregime dhe histori të pamoralshme. Meshkujt dhe femrat nuk duhet të përdorin Facebookun dhe Skype-in për të biseduar lirisht me njëri tjetrin, për ta parë njëri tjetrin apo të përdorin këto mjete për të krijuar marrëdhënie midis tyre. Allahu subhanahu wa taala tregon qartazi që këto janë mjete të hapta apo të fshehura të ndjurësisë, dhe duke i përdorur ato, edhe ju do të bini prej të dëshirave tuaja. Mendjet dhe arsutimet tuaja do të psosen dhe duke shkelur urdhrin e Zotit, ju do të shijoni zemrimin e tij. Veç saj në kohën e sotme, po përkrahet fuqishëm një fenomen i ndjur që jo vetëm se është kundër natyrës së jetës njerëzore, kundër natyrës së njeriut, por ka qenë arsyeja e shkatrimit të një populli të tërë në të kaluarën. Qeverit po hartojnë ligje për të lejuar martesën midis çifteve të së njëjtës gjini. Pra, po bëjnë përpjekje në nivel qeveritar në përkrahje të dukurive imorale dhe po përpilohen ligje të veçanta për të përligjur ato. Madje krerët e shteteve sot shprehin dëshirën e tyre për të miratuar ligjin që lejon martesën e çifteve gay në të gjitha vendet të botës. Nëse e tillë është situata, atëherë sigurisht njerëzit po ndjenin dënimin e Zotit. Një prift i njohur i Afrikës së Jugut, i cili studion Biblën, predikon Biblën, jep mësime nga Bibla, ku përmendet qartësisht arsyeja pse u dënua populli i Lutit. Ka thënë që nëse çiftet gay, pra çiftet e të njëjtës gjini, nuk do të shkojnë në xhenet, atëherë unë do ta parapëlqej të jem pjesë e xhenemit. Afrikanët në përgjithësi kundërshtojnë martesat midis të së njëjtës gjini, si dhe kundërshtojnë projekt ligje të tilla. Atë çudi të si ky prift afrikan ka nxjerr këtë deklaratë aty. Immoraliteti në botë ka arritur kulmin e tij. Andaj
इनका हाल Andaj të dini që nëse këto vepra të ndyra vazhdojnë të rriten haptazi me këtë ritëm ये dhe आजकल की bota दुनिया nuk में u kthehet fahashit porosive të intihar. Zotit, atëherë Bas këta yaad popull rakhen, së shpejti të shikojnë fundin e tyre. ये Jo vetëm që je jo- kjo botë do të bëhet xhenem për ta, por vet Zoti, फहाशी है por vetëm Zoti e di se çfarë Agar pris isi nga tarah ta në jetën सरेआम e फैलती pas रही kësajme. और अल्लाह ताला के हकाम की तरफ दुनिया ने रुख न किया, इसे तवज्जो न की, तो फिर ये कौमें भी अपने अंजाम को देख लेंगी। जो ये Sipas इस दुनिया को studimeve भी të यकीन fundit जहन्नम në बनाएगी fushën e mjekësisë, और आखिरत sëmundja e में sidas अल्लाह ताला po përhapet frikshëm midis çifteve të së njëjtës gjini. जो मेडिकल रिसर्च Zoti ka mënyra të ndryshme për të dënuar. वाज़े तौर पर Nuk është domosdoshme ये कहा जाने लग गया है që nëse një popull कि एड्स që का dënuar मर्ज me gur, ऐसे लोगों atëherë में çdo बड़ी तेजी popull से tjetër të pasonte फैलता है। जो मर्दों और të njëjtin औरतों की përfundim. शादियों के Sëmundja e sidas भयानक जुर्म में मुब्तला है। është aq e dhimbshme dhe e rrezikshme अल्लाह ताला के që qon सजा देने के drejt तरीके një मुख्तलिफ fundit të lahtarshëm. जरूरी नहीं कि अगर एक कौम को पत्थरों की बारिश बरसा कर सजा दी थी तो हर कौम को इसी तरह सजा दी। Duke parë shpejtësinë e HIV, përhapjes së AIDS moralitetit की në बीमारी botë, një musliman ऐसी है ahmedian duhet të jetë më i जो përkushtuar दर्दनाक për të और përforcuar खौफनाक lidhjen e अंजाम tij तक ले me जाती है। Zotin. बस Dhe duhet जिस të bëjë तेजी से përpjekje të sinqerta për të दुनिया shpëtuar jo vetëm veten e tij, por edhe fahashit botën फैलाई nga जा një रही है। shkatërim të rrezikshëm. एक अहमदी का काम है कि उससे बढ़कर अपने खुदा से ताल्लुक पैदा करके अपने आप को और दुनिया को इस तबाही के खौफनाक अंजाम से बचाने की कोशिश करे। ये दुनियादार Banorët e kësaj toke तो अपने आप को तबाह करने पर तुले बैठे हैं। po drejtohen me shpejtësi इन दुनियादारों को जो marrëmendse अपने सियासी मकासद के drejt रसूल के लिए shkatërimit të tyre, एक ऐसे तबका को खुश करने के një लिए pjesë prej tyre जो खुदा ताला के कानून को për तोड़ të रहा है, fituar interesa të ulta politike, पूरी दुनिया को po përpiqet ta Roshan kënaq mubtala atë karne segment kosh të kar rahe hain. shoqërisë që shkel ligjin e Zotit, जिसका kështu अंजाम po përhapin vepra të ndyra në botë, gjë që sjell vetëm उन लोगों की shkatrim. हमदर्दी के लिए हमें इन्हें बताने की जरूरत है कि अल्लाह ताला Dhe mshuria dhe mirdashja ndaj këtyre और गुनाह njerëzve माफ करने वाला भी है। që shkelin ligjin e उसने Zotit, मगफिरत का रास्ता खुला na रखा। kërkon वो që të फरमाता है tregojmë se Zoti është i gjithëmëshirshëm dhe mëkat falës. इज़ा फ़अलू Ai ka फ़ाहिशतन qelur derën e faljes. और ज़लमू अनफुसहुम Ai deklaron والذين إذا فعلوا فاحشة وظلموا أنفسهم लिज़ुनूबिहिम ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. वमन यगफिर Pra ata ज़ुनूबा इल्ला अल्लाह। që kur bëjnë vepra të turpshme ose i bëjnë mizori vetes e pastaj kujtojnë और Allahun, वो लोग जो i किसी kërkojnë बेहयाई falje को për हों, gjunahet e tyre, या अपनी e जानों पर kush i जुल्म fal करें, gjunahet përveç फिर Allahut. अल्लाह को याद करें Sure और Al अपने गुनाहों की Imran, माफी चाहें ajeti और अल्लाह के सिवा 136. कोई बख्श नहीं सकता। Nëse njeriu Bas har nuk किस्म këmbën की kullet फहशा për पर veprat अगर e tij इसरार të न हो turpshme dhe të ketë और frikë nga अल्लाह Zoti, ताला का खौफ हो, atëherë अल्लाह Zoti, ताला बख्श देता है। pra njeriu nuk këmbën Allah Taala kullet ke siva për veprat e tij të turpshme dhe pendohet कोई बख्श dhe वाला të ketë नहीं। frikë nga Zoti, atëherë Zoti ja fal gabimet. Nuk ka kusht tjetër të fal përveç Zotit. Andaj çdo musliman e median jo vetëm që të ruhet nga këto vepra të turpshme, की हर अहमदी को por duhet u tregojë edhe të tjerëve rrugën e shpëtimit, अल्लाह sepse ताला Zoti i fal ज़ियादती njerëzve, न करने वालों को i fal njerëzit të माफ कर drejtë. देता है। Mesih premtuar selam shkruan, इस्लाम फरमाते हैं कि और वो लोग कि जब कोई बेहयाई nëse ata bëjnë vepra të turpshme जानों पर जुल्म करें apo i bëjnë mizori vetes dhe pastaj kujtojnë Zotin dhe i kërkojnë falje për mëkatet e tyre dhe nuk përsërisin gabimet e tyre, Zoti sigurisht do t'i falë ata. और अपने गुनाह पर इसरार न करें, उनका खुदा आमोज़गार होगा, यानी जो बख्शने वाला खुदा Zoti mund soft gjithë secilin që të arsyetojë sjelljen e tij dhe të ruhet nga dënimi अल्लाह करे prej वो Zotit. शख्स जो फहशा में मुब्तला है Kisha उसे अकल आ जाए kisha ndjer nevojën e këtij shpjegimi, prandaj kam sqaruar këtë çështje mjaft të përhapur sot në shoqëri. मैं बहुत ज़रूरत महसूस कर रहा था, इसलिए मैंने उसे
उसकी कुछ वजाहत की है, क्योंकि ये सवाल आजकल बहुत आम हो चुका है। फिर अगला हुक्म खुदा ताला ने इन आयात में Pastaj दिया है ky ajet parashtron कि porosin वला तक़्तुलू tjetër e नफ्स Zotit. अल्लती हर्रमल्लाहु, Allah thot: "Wala taqtulu किसी an-nafsa जान को allati जिसे harrama अल्लाह Allahu ताला ने illa हुर्रिम bil किया haqq." कत्ल न करो। Domethënë, mos ja merrni jetën ये dikujt हुक्म इस तरफ तवज्जो të दिलाता cilin है Zoti i ka कि shëntëruar. मुआशरे के हुकूक अदा करो, Kjo porosi na tërheq अपने vëmendje भाइयों, ndaj përmbushjes së अपने të दोस्तों, drejtave ndaj shoqërisë. अपने से वास्ता पड़ने वालों के Të हुकूक silemi me drejtësi अदल व ndaj इंसाफ से अदा vëllezërve करो। dhe shokëve tanë si dhe të tjerëve. कत्ल सिर्फ जान का Vrasja कत्ल nuk नहीं do है, të thotë vetëm marrja e një बल्कि jete, ताल्लुकात को तोड़ना, përkundrazi prishja नाइंसाफी e से marrëdhënieve, shkelja në përkëmbë të drejtave të tjerëve, ये भी कत्ल है। lëndimi i ndjenjave, दूसरों को fyerja जज्बाती dhe तौर पर poshtrimi i dikujt, मजरूह करना, prekja e ये nderit भी कत्ल है। dhe sedrës së dikujt किसी janë को gjithashtu जलील और रुसवा kategorizohen si vrasje. इतना ज्यादा कि गोया Pra, veç अमन kësaj से कत्ल ka कर edhe दिया। vrasje shpirtërore. ये भी Pra इसी Allahu में आता है। Allahu ju ndalon nga të gjitha llojet e vrasjeve. इज्जत Dhe नफ्स çdo को vrasje i sjell shoqërisë बर्बाद qergullim, कर देना। trazira ये dhe भी कत्ल है। konflikte, इसी të तरह cilat रूहानी तौर पर kur भी nuk i कत्ल do है। Zoti. बहरहाल Allah thot अल्लाह illa ताला ने bil फरमाया, haq, do me thënë ये përveç सब se कत्ल ऐसे हैं kur kërkon जिनसे खुदा drejtësia. ताला तुम्हें मना करता है। Pra, mos कत्ल je merr një का jetën dikujt të cilin आखिरी Zoti e ka नतीजा shëntëruar, përveç se मुआशरे kur में kërkon फितना और drejtësia, फसाद kur personi मारने meriton dënimin. Por prap se prap nuk और ये lejohet चीज़ें në asnjë खुदा mënyrë ताला që të merrni को ligj इंतहाई në नापसंद dorë. है। Nuk lejohet që të अल्लाह shfullzoni ताला फरमाता है, ligjin për të इल्ला बिल shfrur हक, सिवाय उसके zemrimin dhe inatin जो सजा का tuaj. हकदार है। लेकिन उसके लिए भी कानून Dënimi të अपने jepet हाथ में atij लेने की që e इजाजत meriton, sipas shkeljes së bërë. बदले लेने के लिए, Qëllimi i dënimit अपने duhet të कीने jetë और të बोझ निकालने reformim, के लिए që keqbërësit कानून हाथ में लेने की duke इजाजत नहीं। ndërmarrë përmirësim जो हकदार dhe है reformim उसे सजा दी të जाए, bëhet pjesë e जो सजा का dobishme हकदार है, të shoqërisë. तो इसका Por सजा le të jetë e qartë कितना उसका जुर्म है। që askush nuk ka të drejtë për dënim apo për इसलिए सजा दी hakmarrje, जाए, sepse dënimi e të जुर्म tjerë i करने वाले takojnë की इस्लाह हो, i takon ligjit. Ligji और मुआशरे का duhet बेहतर të हिस्सा përmbush बनकर kërkesat e drejtësisë मुआशरे dhe के jo të फितना और mbështes फसाद को mizorinë. खत्म करने का जरिया बन सके। Islami nuk u jep të drejtën e dënimit लेकिन यहाँ भी ये बात të वाज़ेह afërmve हो të personit të vrarë. कि सजा देने Këtë drejtë e ka vetëm और ligji. बदले लेने का हक हर एक को नहीं, बल्कि कानून को है। Ndonse ligjet और कानून po hartojnë इंसाफ sot, के तकाजे पूरे करते हुए Zoti para सजा दे। shumë shekujve në porositi që keqbërësi të gjykohet Zulm me करते drejtësi. Nëse ligji dënon Hatta dikë ke me vrasje, atëherë kjo किसी është कातिल e के drejta e की tij. सजा जो है उसका इख्तियार Ka भी edhe dënime किसी të शख्स tjera në shoqëri. या मकतूल Vrasja के gjithashtu वसात को नहीं nënkupton prishjen e marrëdhënieve reciproke apo ये हक bojkotin. कानून का है। Masat e ndëshkuese कानून që तो आजकल praktikohen në बनाए जा रहे हैं, xhamat ये synojnë लेकिन अल्लाह vetëm ताला ने reformën e disiplinën बहुत dhe पहले jo से ये mizorinë ज़िंदगी dhe keqtrajtimin. इंसाफ के तकाजे पूरे करते हुए Pra, çdo njeri अपने të मुजरिम cilit को i सजा nënshtrohet masën ndëshkuese në xhamat synon और एक vetëm कानून ही edukimin dhe reformimin e दे। tij. एक कातिल को E jo mizorisht, अगर फांसी की सजा भी sepse देनी है, तो देगा। mizoria dhe tirania janë njësoj इसी si तरह vrasje. मुआशरे में Kam parë कानून के shpesh तहत दूसरी सजाएं që हैं। kur shfaqet konflikt midis dy Katër, palëve dhe ka çështja edhe kalon ik për gjykim, atëherë talukat gjykatësi të në kërkon bazë të provave fajson njërin palë për Gatja përkëtësimin kanë e e situatës dhe vajter sugjeron masa disiplinore Të ndaj jetë ndaj arbi, saj. Disa herë जिम्मेदार pala tjetër idari që को ka pësuar dëm në këtë rast हमारी जमात में kërkon भी për ये masat सजा më का të निज़ाम ashpra राइज kundër है। palës së parë. तो इस्लाह के Ai लिए shpreh pakënaqësinë e saj dhe kërkon që Janë dënimi zulm të o jepet zjatësi sipas pëlqimit të tyre, sipas dëshirës së tyre. या Pra, nëse tu jepet e drejta e gjykimit dhe dënimit palëve të përfshira në konflikt, atëherë do të shohim vetëm vrasje pas vrasje. ऐसी सजा जो दी जाती है वो Kurani इस्लाह के लिए दी जाती na paralajmëron है। nga जुल्म kjo के लिए नहीं दी situatë. जाती। Qëllimi i vetëm i dënimit Je- është eliminimi i së keqes nga shoqëria. ये भी कत्ल के मुतरादिफ है। Qëllimi i vetëm i dënimit është eliminimi i së keqes nga shoqëria. नोट किया कि Edukim, reformim dhe ndërgjegjësim tek मसला पैदा हो keqbërësi. लड़ाई हो जाए, Sigurisht, मुकदमाबाजी हो kur जाए, dy besimtar bien në जाहिर है konflikt कि फैसला करने dhe वाला इदारा ndërgjegjësohen për shkelje të tyre, atëherë ata sigurisht shumajtë bëhen të të vetëdijshëm për एक to. फरीक को Pra, kur kjo është synimi kryesor i këtyre masave ndëshkuese, do me thënë,
reformim dhe ndalimi i vrasjeve të padrejta që bëhen për shkak të mosmarrëveshjeve dhe konflikteve në दूसरा shoqëri. फरीक है जिसको नुकसान पहुंचा होता है वो बाज दफा इस बात पर Tani नाराज हो जाता kaloj है në porosin tjetër, Allah कि thot थोड़ी सी ज्यादा wala taqrabu mal yatim इससे ज्यादा illa नहीं। billati hi ahsan. यानी फैसला Dhe mos ju afroni pasurisë së jetimit, përveç se me और një इसी mënyrë तरह të drejtë. फरीकैन के को Në फैसला këtë करने का jetë इख्तियार दे Zoti दिया जाए। na tërheq vëmendje ndaj Ek mbrojtjes së qatl të ke drejtave të दूसरा pjesës qatl më të होता dobët चला të shoqërisë, और कुरान हमें ये कहता है pra të कि तुम jetimit. इससे बचो। असल Po të ishte मकसद vetëm kaq सजा का që mos ju afroni मुआशरे pasurisë से së jetimit, जुल्म को खत्म करना। atë kishte gjasa që Islam katandia e jetimit të prishe. जालिम को Prandaj जुल्म का ai एहसास thot दिलाना है। që qasja juaj me pasurinë और të मोमिन tyre, के दो pra me मोमिनों के pasurinë e दरमियान अगर jetimëve ऐसा duhet të मसला jetë e drejtë, तो जाहिर है duke llogaritur asnjë humbje. उनको जब एहसास दिलाया जाए Duhet të shfutzoni pasurinë dhe pronat e jetimit për të sjellë atij fitime dhe jo për të shkatruar atë. ये असल गरज है, ये असल मकसद है सजा का कि इस्लाह की जाए और इस कत्ल को रोका जाए, नाहक कत्ल को रोका जाए जो Kjo është porosia e आपस के detyruar फसादों की वजह से që të afërmit मुआशरे में पैदा होता të mbrojnë pasurinë e jetimit si amin, pra si i besueshëm है। dhe जो ku të शरिया kujdesin में për बयान të. हुआ है। अल्लाह ताला फरमाता है वला तकरबू माल यतीम इल्ला बिल्लती है आस Edhe xhamati duhet të और mbrojë यतीम के माल pasurinë के e करीब भी न jetimit जाओ सिवाय उस dhe तरीके duhet të kujdeset për të. Shoqëria dhe Allah ligji Taala i shtetit gjithashtu duhet të mbrojnë atë dhe të मुआशरे kujdesin के për të. कमजोर तरीन तबका Tani के si mund të हक realizohet हिफाजत की kjo तरफ mbrojtje? तवज्जो दिला रहा है। Për këtë ka disa mënyra. अगर सिर्फ यही हो Ju do të shfutzoni pasurinë e jetimëve duke investuar në tregti që ato të rriten, pra pasuria të rritet कि me qëllim që ata ta përfitojnë prej saj. इसलिए फरमाया कि यतीम के माल तक तुम्हारी पहुंच Pra në këtë mënyrë ju duhet të sillni dobi इस dhe तर्ज fitim पर këtij यतीम grupi के माल को देखो që akoma nuk ka pjekuri mendore, कि të cilit i Fatul mungon Wafa kujdesia किसी kujdesi नुकसान का prindëror, इस्तेमाल ना हो। pasuritë dhe pronat e të Jetim cilëve ki nuk jadat janë ko të sigurta. उजाड़ने Pra duke investuar खत्म paratë करने e के tyre लिए me नहीं, largpamësi बल्कि यतीम को dhe फायदा me पहुंचाने kujdes, की गरज से ju duhet i shtoni उसकी ato, जायदाद और माल का इस्तेमाल करो। duke ngarkuar shoqërinë dhe farefisin me mbrojtjen e pasurisë së jetimëve. Zoti i ka ngarkuar me një përgjegjësi të rëndësishme. करीबी अजीजों Në ने një vend tjetër Allahu na lajmëron që nëse ju nuk përmbushni detyrën tuaj dhe doni të rëmbeni katandin pra pasurinë e tyre me lolo e hilesh, जमात ने me marifete, उसके माल की atëherë हिफाजत të करने dini का që ख्याल juve ju pret një dënim i मुआशरे rënd और मुल्क dhe i के rrep कानून prej ने Zotit. उसके माल की हिफाजत करने का ख्याल Pra, në qoftë se dëshironi të rëmbeni pasurinë e jetimëve me lolo e marifetesh, me lolo e hilesh, रखा। किस तरह हिफाजत करनी atëherë है, të उसके dini लिए që बहुत सारी सूरतें ju pret dënimi i ashpër nga Zoti. इस्तेमाल करो Allah thot, innal ladhina ya'kuluna amwal al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara ताकि उस wa गिरोह sayasluna को sa'ira. भी इतनी अकल नहीं रखता उन बच्चों को जिनके माँ बाप का साया उनके सर पर नहीं है, जिनकी जायदादें ज़ाया होने का खतरा है, उनको आसान तरीक पर इस तरह इस्तेमाल करो Ata që han pasurinë e jetimëve mizorisht, कि वो माल ata mbushin barkun e tyre me एक zjarr. बहुत बड़ी जिम्मेदारी है Wa sayasluna sa'ira, Allah thot pastaj që ata sigurisht do të hyjnë në zjarrin flakërues. और मुआशरे पर डाली गई। Porositë e Kuranit nuk janë të tilla, që njerëz palë të jepen të drejtën ndërsa tjetrës t'i mohohen. कि अगर तुम ये जिम्मेदारी Nëse अदा नहीं në një anë Allah thot që और ju बहाने duke से shpenzuar यतीम के माल को pasuritë e खाने की कोशिश jetimëve, करते हो, तो उसकी बड़ी सख्त सजा है। फरमाया इन्नल्लज़ीना pra Allah, याकुलूना अमवालल nëse një anë thot që ju जुल्मन duke shpenzuar pasuritë e jetimëve në mënyrë të padrejtë, mbushni barkun tuaj me zjarr. Ai gjithashtu sqaron që nëse shpenzoni diçka për pasurisë së tyre me drejtësi dhe ndershmëri, atëherë kjo nuk është mizori. Ai thot se nëse shpenzoni për rritjen, ushqimin, edukatën dhe arsimin e jetimit, जुल्म से यतीमों को मार atëherë खाते keni të drejtë për të shpenzuar, वो यकीनन por jo अपने padrejtësisht. पेटों में Mos u आग bëni prej tyre që
që mashtrojnë në amanetin e tyre. वसयस्लौना सईरा, और वो यकीनन शोलाज़न आग में दाखिल होंगे। कुरान करीम के अहकामात Allah thot wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. हक दिलाएं तो दूसरे का आप कसब कर दें। Pra mos nxitoni në shpenzimin e pasurive të tyre në mënyrë të panevojshme, duke u frikësuar që ata të mos rriten. तो साथ ये भी Pra mos nxitoni në shpenzimin e pasurive të jetimëve në mënyrë të panevojshme, duke pasur frikë që ata do të rriten së shpejti edhe do të marrin pasurinë e tyre prej jush. और दयानत के तकादे पूरे Man करते kana ghaniyan falyastafif. हैं। यतीम के माल में से Allah thot ai që është i pasur, pra në qoftë se kujdestari është i pasur, फरमाया कि यतीम के atëherë ti shmanget plotësisht pasurisë së jetimëve. Por nëse është i detyruar dhe nuk mund të përballojë shpenzimet e arsimit apo të tjera परवरिश पर të jetimit, të Allah जो thot खर्च होता है, falyakul उसकी bil तालीम ma'ruf. पर, उसकी तरबियत पर जो खर्च होता Pra है, atëherë le të shpenzojë në ये mënyrë të खर्च करने arsyeshme. की इजाजत है। Tani çfarë është arsyeshme? जुल्म न करना, Është shpenzimi që bëhet mbi atë jetim. खयानत करने वाले न Nëse njeriu që kujdeset për të, फरमाया pra ला për ताकुलूहा jetimin është mjaft i varfër, व बिदारन, që as nuk mund të përballojë shpenzimet e përditshme. उनके जवान होने के Atëherë për shkak të kujdesit dhe për kushtimit për mirëqenien e jetimit, ai ka të drejtë të përdor pasurinë ose të harxojë diçka nga pasuria e jetimit. यस्ताफिफ, Pra vetëm në këto rrethana, vetëm në këto raste वो इस माल से lejohet harxhimi i pasurisë së jetimit. लेकिन por उसमें मजबूर है, Porosia për mbrojtjen dhe rritjen e pasurisë së tyre është parësore, उस पे हो रहे dhe kujdestari duhet të përmbush detyrën e tij si i besueshëm. याकुल बिल मारूफ, Dhe kujdestari duhet të përmbush detyrën e tij si i besueshëm dhe përgjegjës i sinqert. मुनासिब क्या है? Allahu thot जो असल hatta yablugha shudda. या अगर Pra derisa jetimët të arrijnë në moshën e pjekurisë dhe janë të aftë për të drejtuar dhe për të kujdesur për pasurinë e tyre. 24 घंटे उसकी नगरानी Kjo është e drejta e jetimit, मामूली हकुल të asaj pjesë të dobët dhe të brisht të shoqërisë. Përmes saj Islami kërkon që derisa ai nuk mbush moshë të rritur, katandia e tij, pasuria e tij duhet të mbrojtur dhe ajo të dorëzohet atij उसे हमेशा kur ai bëhet i aftë për të drejtuar atë. और सच्चे अमीन और सच्चे निगरान Tu का duhet sqaruar अदा करना चाहिए। फरमाया हत्ता यबलुगा अशुद्धा, यहाँ तक कि Tu वो अपनी duhet बुलुगत sqaruar और që मजबूती nga को një herë पहुंचे। jetimi është, edhe nëse është i अपने rritur, माल और mendrisht ज़रात nuk का është i aftë që të इंतज़ाम mbrojë इंसान pasurinë e tij. संभाल सके। Atëherë porosia për të mbrojtur pasurinë e हक tij है, mbetet në जो fuqi. यतीम का कायम है, ये कमजोर तबके का कायम है। Derisa pra deri në atë moment që ai Akil bëhet vale i vone aftë, ndryshe nëse ai nuk është i aftë mendërisht, atëherë pasuria e tij duhet të mbrotur në mënyrë të përhershme. काबिल हो जाए। Ka njerëz që pavarësisht se nuk janë plotësisht të shëndosh mendërisht, यहाँ ये भी वादे होना Huzuri thotë चाहिए që ka njerëz që pavarësisht se nuk janë plotësisht të shëndosh mendërisht, बालक होने के por बाद mund të martohen. अकल के लिहाज से इस सतह पर नहीं होता। Nëse ata martohen dhe bëjnë fëmijë, atëherë derisa fëmijët të rriten, është përgjegjësia e farefisit, shoqërisë apo xhamatit që të kujdesin për pasurinë e tij. मुस्तकिल तौर पर Mesih premtues selam duke shpjeguar porositë e Zotit në lidhje me të drejtat e jetimëve dhe të papërkrahurve shkruan, ऐसे लोग भी हैं जो बावजूद Ai रोगी thot, होने के शादी के काबिल होते हैं। nëse pranë jush jetojnë persona të pasur, që janë të pamend, për shembull, औलाद के janë jetim apo të papjekur, dhe ka frikë që ata marrëzisht do të shkatrojnë pasurinë e tyre. जमात को Atëherë, siç vepron gjykata për të miturit, और इनके माल की si kujdestar i tyre merr janë pasurinë dhe mos u alini në dorë kapitalin që mund të sigurojë biznes dhe jetese. Sipas nevojës jep janë para që u duhen për ushqim dhe veshje dhe mësojeni vlera dhe gjërat e mira, फरमाते në हैं mënyrë që ata të hollohen dhe të fitojnë mbretësi, जो të सही formohen ashtu siç duhet इसमें यतीम dhe të mos mbeten të paditur dhe naiv. अंदेशा हो Nëse jeni fëmijë tregtarësh, atëherë mësojani mënyrat e tregtisë. Nëse vini nga një familje me një zanat tjetër, mësojani atë. Pra vazhdimisht mësojeni ata dhe vrini në provë her pas here
për të ditur se ai kanë përvetësuar apo jo gjërat që ju ua keni mësuar. उनके खाने और पहनने के लिए दे दिया करो। Pastaj kur shihni se ata janë bërë për martesë, domethënë kanë arritur afër moshës 18 vjeçare, dhe nëse vëreni që ata janë bërë të aftë për të organizuar parat, atëherë kthejani pasurinë e tyre. Mos u shpenzoni pasurinë në mënyrë ekstravagante, e as mos u harxhoni shpejt nga frika që ata do t'ju marrin kur të rriten. Ai që është i pasur për shërbimin e tij nuk duhet të marrë ndonjë shpërblim nga pasuria e tyre. Por nëse është i varfër, mund t'u marrë të drejtën e tij. फिर जब निकाह के लायक हो जाएं, यानी उम्र करीबन 18 वर्ष तक पहुंच जाए और तुम देखो Në Arabi, për kujdestarët e jetimëve ishte si rregull që nëse ata dëshironin të përfitonin diçka nga pasuria e jetimëve, atëherë investonin pasurinë e tyre në tregti dhe nga fitimi i saj merrnin një pjesë edhe ata, gjithmonë pa i dëmtuar kapitalin e jetimëve. Duke u referuar pikërisht këtij zakoni, Kurani famlar thotë që edhe ju veproni kështu, dhe thotë që kur do t'u ktheni pasurinë jetimëve, atëherë kthejani në pranitë e dëshmitarëve. Ai që i afrohet vdekjes dhe fëmijët e tij janë të paaftë dhe të vegjël, atëherë ai nuk duhet të bëjë ndonjë testament të tillë që u shkel të drejtat e fëmijëve. Ata që glabrojnë paratë e jetimëve në mënyrë të tillë duke u bërë padrejtësi, ata nuk glabrojnë parat për zjarrin që përfundimisht do të hidhen në zjarrin djegës. Mund të shihni se sa shumë aspekte ka treguar Zoti i Lartësuar në lidhje me ndeshmërinë dhe besueshmërinë. Ndeshmëria dhe besueshmëria e vërtet janë ato që mbulojnë të gjitha këto aspekte. Pra, nëse nuk merren në konsiderat të gjitha këto aspekte, atëherë besueshmëria mban një lloj pandeshmëri. Andaj duhet të jemi mjaft të kujdesshëm dhe të vetëdijshëm, duke përmbushur këtë të drejtë. Kurani famlar, kur na tërheq vëmendje vazhdimisht ndaj takuas dhe devotshmërisë, ai synon që ne të kontrollojmë veten tonë, vallë apo përmbushim të drejtat e të dobëtve. Kontrolloni nivelet tuaja të besueshmërisë dhe ndeshmërisë. A mos vallë ato përbëjnë mashtrime të fshehta që ju mbushin barkun me zjarr. Allahu thotë: "Wa awful kayla wal mizana bil qist." Do me thënë, kryeni drejt matjen dhe peshimin. Sure Al-An'am, ajeti 153. Në këtë ajet porositet për përmbushjen e parimeve të drejtësisë dhe të ndeshmërisë në tregti dhe marrëveshje në përgjithësi. Së pari u porosit për vendosjen e të drejtave të jetimëve dhe të papërkrahurve me drejtësi, ndërsa tani kërkohet që tregtit të bëhen me ndeshmëri. Ato nuk duhet të kenë asnjë lloj mashtrimi, madje edhe nëse pala tjetër është e paditur. Prapse duhet të respektuar parimi i drejtësisë. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka këshilluar që nëse ju shitni dikujt ndonjë mall që ka tëmet, atëherë tregojini blerësit tëmetat e tij, me qëllim që blerësi të jetë i ditur për sendin që do të blejë. Në një vend tjetër në lidhje me marrëdhëniet tregtare dhe matjet dhe peshimet, Allah thot: "Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila." Domethënë kjo është e mira që çon në përfundimin më të bukur. Sura Al-Isra, ajeti numër 37. Nëse tregtari është i ndershëm dhe i drejtë, ai bëhet më i famshëm dhe më i njohur. Fiton më shumë klientë dhe si rezultat edhe biznesi i rritet shpejt. सही करने के बारे में अल्लाह ताला फरमाता है कि ज़ालिका खैरुन व आसनु तवील. Por nëse punon, pra tregtari punon me mashtrim, tregtia e tij mbyllet shumë shpejt. Në një vend tjetër Allah thotë se mashtrimi i shkakton mosmarrveshje. Fatkeqësisht, sa më shumë Kurani shkoqit këto porosi,
aq më shumë muslimanët po bien nga standardi i ndeshmërisë. अगर धोखा हो Dikur muslimanët njiheshin për ndeshmërinë e tyre. ये भी खुदा ताला Një ने herë फरमाया një fshatar solli कि ये një धोखा kal në जो है, treg për të shitur ये फसाद का बायस बनती है। dhe e vuri 500 dirham si लेकिन çmim. मुश्किल ये है Një sahab e patë, जितना e ज्यादा pëlqeu बल्कि अफसोस कहना dhe i चाहिए tha है shitësit, कि जितना ज्यादा unë kam pëlqyer këtë कुरान kal करीम ने dhe dua ta blej, काम खोल खोल कर बयान por nuk फरमाए besoj हैं, se mund të kushtoj Itë një 500 musliman dirham. Shitësi kujtoi ईमानदारी që के मयार blerësi से do të नीचे kërkojë një गिरते çmim जाए। më të ulët. Ndërsa sahabiu i कहाँ तो tha मुसलमानों के ईमान që का kali ishte nga और raca e ईमान पर shkëlqyer dhe दयानत duhet të kushtonte ये 2000 हाल था। dirham. Andaj एक शख्स pranoi 2000 का dirham. घोड़े को बेचने के लिए Pra, बाजार में लाया shitësi और dhe कहा कि इसकी blerësi कीमत 500 debatonin me njëri tjetrin और एक për दूसरे çmimin साहब e ने kalit. Shitësi nuk donte më shumë se një 500 dirham, पसंद किया और कहा कि मैं उसे ndërsa खरीदूंगा। blerësi nuk donte të paguante më pak se 2000 dirham. Pra, i cili ishte standardi i muslimanëve të आदमी asaj सोचता kohe, है कि शायद कम që बताए jetonin në shoqërinë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam apo në shoqërinë e sahabëve të profetit इसकी sallallahu कीमत alaihi wasallam. 2000 दिरहम होनी चाहिए, इसलिए मेरे से Kalifi 2000 Dyut दिरहम radhiyallahu ta'ala anhu ले लो। rrëfin një ngjarje që बेचने वाला kur और खरीदने वाले की një बहस चल ngjarje रही है। që kur ai ishte 19 apo 20 vjeç, kishte Se u shkuar në përmira, Kashmir të Indisë और për një खरीदने udhtim. वाला 2000 दिरहम से नीचे नहीं आ रहा। Kishte pëlqyer një lloj qilim majat leshi tha, që prodhohej vetëm atje, pra मुसलमानों ishte का था, që जो prodhohej आन me रसूल dorë, की सोहबत में और आपके साहबा की सोहबत में रहने वाला। me që donte të shikonte edhe qytetin, मुस्लिम prandaj ने doli për अपना भी एक वाकया shëtitje. लिखा है Atje takoi një जब वो mjeshtër i 19 साल के cili थे सैर के लिए कश्मीर गए। prodhonte qilima shumë të वहाँ एक mira, किस्म की domethënë edhe ऊनी कालीन जो है खास तौर siguroi पर kalifin बनाए जाते për हैं, këtë. वो उन्हें पसंद आए। Huzuri e कुछ porositi अर्सा वहाँ ठहरना था për सैर 3 apo करनी 4 qilima. सैर Ai करके kishte चले dhënë गए। edhe masat, इसलिए pra वहाँ për उन्होंने जिस शहर gjatësinë में edhe थे, për देखे थे gjerësinë e कालीन, qilimave. वहाँ कालीन बनाने वाले एक Por शख्स kur ने कहा कि kthye मैं për të बहुत marrë आदमी qilimat, ato nuk ishin Nuk e të di ke, të nuk njëjtë तीन-चार कालीन me बना masat बस। e kërkuara. तोहफा ले जाने के Ishin लिए। të vogla, pra और उसका साइज बताया। gati 10 dhe कहते हैं, जब मैं वापस 20 आया centimetra जो ishin साइज më të बताया था vogla, उनसे हर तरफ से si në कालीन, gjerësi हर कालीन edhe në gjatësi. चौड़ाई में भी लंबाई में भी Huzuri sa unë ju kisha kërkuar Çota qilimat në këto masa. और Madje काफी फर्क था। këta persona janë dëshmitar sepse kisha Keqe bërë një porosi fut në çota praninë e tyre. Ju thash edhe उन्होंने masat. कहा Ju कि तुम्हें मैंने ये साइज बताया था, ये सामने गवाह ju हैं, jo इनके vetëm सामने që बताया nuk था। keni bërë qilima उसके sipas बावजूद porosisë तुमने time, madje më उसके मुताबिक kërkoni भी बनाया parat कि për कीमत masat उतनी të मांग plota. रहे हो। Shitsi तो बजाय इसके कि शर्मिंदा होता në vend që të ये कहता ndihe कि ठीक है, keq कीमत कम apo të करते हैं। kërkon të falje, कहने लगा मैं sa मुसलमान हूँ और बार në बार यही rregull सवाल mund të लगाई zbres जाए कि मैं çmimin. मुसलमान हूँ और Unë jam मुझे musliman, कह madje रहे हैं këmbëngulës janë कि तुमने këmbëngull ऐसा të ai बनाया और वैसा që बनाया। jam musliman. Si mund të mas thoni se kam zbritur जो भी materialin गलत काम në हो, qilima? मुसलमान Pra, कहकर sot उसको जायज करना ये आम हो गया। duke quajtur veten musliman, ata और फिर ये पुरानी बात konsiderojnë नहीं se mund të bëjnë çdo veprim të padrejtë. मुझे Para भी sa kohë është një person që bënte tregtin e orizit, ma tregtoi se si pakistanezët हम përzinin, पाकिस्तानी pra अच्छा tregtar बासमती pakistanez चावल përzinin बाहर भेजते हैं, cilësinë e dobët me orizin e उसमें mirë दूसरा që ishte gati për कम eksport. दर्जे का लंबा Ai më tregoi किस që तरह शामिल përdoret një tub और वो për तीन कार lamarine ये है rreth एक 20 लोहे का cm 8-9 इंच का gjerë, टीन का पाइप होता i है, cili futet në mes उसको të बैग के thesit. दरमियान में रखते हैं Orizi i उस cilësisë पाइप së के dobët अंदर mbushet në mes कम दर्जे të का चावल thesit भरते me हैं anë të tubit. और उसके इर्द गिर्द Pra क्वालिटी का kalohet चावल भेजते हैं। और बाहर से orizi जब i वो देखते हैं cilësisë तो së अलग dobët क्वालिटी në होती है në fund të बासमती चावल thesit होता me है anë të tubit, ndërsa और rreth किसी को pra पता नहीं rreth लगता ये tubit पाइप उसके बाद निकाल mbushet लेते हैं वो orizi मिक्स i हो mirë. जाता है। ये भी नहीं Kur kqyret ख्याल nga रखता कि sipër duket vetëm orizi i मुझे कुछ cilësisë së पड़ी lartë. चावल, Kur hiqet tubi, चावल orizi है। përzihet dhe askush nuk mendon तो ये që हालत brenda है është malli tjetër कारोबारों की। apo malli është i përzierë, इसी वजह से ndërsa sipër ka një mall tjetër. Pra Arsa kjo pehle është se gjendja e tregtarëve. हिंदुस्तानी मार्केट Për में këtë चावल arsye, की जो उनका हालांकि prodhimi चावल indian हिंदुस्तान का कम tashmë क्वालिटी का sundon në tregun पाकिस्तान से ndërkombëtar të orizit. वो Ndon se orizi इस i मार्केट tyre में ka चावल की cilësi më मार्केट të में doba कब्जा कर लिया se si ai और pakistanez, शायद pra ai vazhdon të कुछ dominojë tregun e एक्सपोर्टर orizit. क्योंकि एमडी भी Tani, एक्सपोर्ट करते हैं Përveç disa लेकर आते हैं, tregtarëve better median quality që laते हैं। eksportojnë orizin नहीं e तो cilësisë së lartë nga इस चोर Pakistani, बाजारी की वजह से të gjithë kanë mësuar se बाहर की si मार्केट में përdore kjo mënyrë për उनको पता mashtrim. लग गया अब कि इस Tregtarët तरह e ये jashtëm nuk धोखाधड़ी importojnë më इन्होंने orizin nga पाकिस्तानी Pakistani. एक्सपोर्टर से Tashme चावल prodhuesit नहीं बंद कर indian blen orizin, i हिंदुस्तानी klasifikojnë sipas एक्सपोर्टर जो है cilësisë वही dhe चावल eksportojnë në खरीदता है, tregun उसकी e ग्रेडिंग jashtëm. करता है और फिर आगे बेचता है। Ndërsa tregtarët në Pakistan nuk mendojnë se në Pakistan ये nuk सोचते ही mendojnë नहीं
se nuk ka bereqet të mbarësi në punë të ligta. कारोबार में Dhe इससे kështu बरकत janë नहीं falimentuar bizneset. खत्म हो गए कारोबार भी Në një hadith i dërguari Allah sallallahu alaihi wasallam ka thënë हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने që फरमाया nëse palët gjatë खरीदो shitblerjes फरोख्त करने वाले सच बोलें tregojnë और të माल में metat अगर e कोई ऐब या sendeve नक्स है që janë për उसे shitje बयान कर apo दें për blerje, तो अल्लाह atëherë Allah ताला lartësuar उनके sigurisht do सौदे ta में बरकत bekojë देगा। atë. और अगर वो दोनों झूठ से काम लें Pra kur खरीदने वाला palët जो बेचने tregojnë वाला të metat और e किसी sendeve, ऐप को atëherë छुपाएंगे Zoti या të हेरा फेरी से काम bekojë लें shitblerjen e tyre, marrëveshjen e इस tyre. Sigurisht सौदे do ta में से bekojë atë. बरकत निकल Por जाएगी। nëse të dy palët përdorin Bas, atë gënjeshtra bërkët apo të hasil fshehin cenet e atij malli ose të veprojnë me imanat e dredhi zjarrit gjatë ke- shitblerjes, atëherë Të sigurisht kade ajo pure do të privohet nga mbarësia. Nëse dëgjoni Atë bereqeti, kade pure करते atëherë ju हुए do të përmbushni kërkesat e besueshmërisë कारोबार dhe करना, ndershmërisë. यही एक अच्छे E tillë मुसलमान duhet të की jetë अच्छे sjellja e një muslimani. Transmetohet se dërguari Allah sallallahu alaihi wasallam ka thënë që kur peshoni diçka për t'ia dhënë dikujt, atëherë jepni pak më shumë sa të jetë e ulur kangja e kandarit. Pra, mos u shqetësoni nëse jepni pak më shumë klientit. Ky është standardi i ndershmërisë tregtare që duhet të ketë një besimtar musliman. Nëse tregtari është i ndershëm dhe i drejtë në shitblerjet e tij, atëherë dërguari Allah sallallahu alaihi wasallam tregon statusin e tij. Ai thotë, tregtari i vërtetë dhe i ndershëm meriton shoqërinë e të dërguarve, të sinqertëve dhe të martirëve. Allahu mundsoft të gjithë muslimanëve që nivelet e besueshmërisë dhe ndershmërisë të përputhin me porositë e Zotit të lartësuar dhe këshillat e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Secili nga ne duhet t'i bëjë analizë vetes son. Mjaft muslimanë në Ahmedian janë përfshirë në tregti. Vallë apo kalojmë jetën tonë në përputhje me porositë e Allahut të lartësuar. Vallë apo përmbushim të drejtat e të dobatëve tanë. Vallë apo veprojmë me drejtësi dhe ndershmëri në tregtit tona. Vallë apo përmbushim të drejtat e secilës prej shtresave të shoqërisë. A në të vërtet po mbrojmë veten nga të këqijat? Kur vjen Ramazani, besimtari interesohet vetvetiu ndaj veprave fesnike. Atëherë ai gjithashtu do të kushtojë pak vëmendje ndaj këtyre çështjeve. Allahu mundsoft secilin prej nesh që të ndalemi nga të ndaluarat e Zotit. Amin. Allahumma amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر